popullit, ju ka dhënë votën e tërë, ata duhet dalin me një platformë pune, edhe t'jenë ata që të mundet të tërheqin, si thua, mendimin e gjithë shtresave të interesuar për gjithë popullit, kudo se të gjithë kanë familjet e tyre, për të thënë që çfarë do bëjnë, çfarë do korrigjojnë. Njëherë para çfarë nuk kemi bërë dhe çfarë duhet të bëjmë, çfarë duhet të përmirësojmë. Kush janë rrugëgjitë? Po pra çfarë do bëjmë në këtë rast? Ja folëm ne diskutuam këtu. Po unë s'kam të drejtë për shkakun që të kemi një vendimarrje. Unë nuk kam, unë vetëm vi flas ke juve. Po s'kam unë forcë, se jam deputeti që të ngrej një zë atje, të organizoj një grup. Po këtu ka plot të tjerë që kanë goxha pushtet, kanë poste në shtet, janë deputet, janë kryetare të shoqatave të ndryshme, janë drejtoresh apo drejtor të institucioneve të ndryshme, ka pafund të tillë që marrin rrog, paguajnë për këtë gjë. Tona. Po, me taksat tona. Atëherë kur nuk është evidentuar në pamje, por më konfirmojnë që ka pasur në proteste dhe deputete, por kryesisht të opozitës, nga Partia e Lirisë apo Partia Demokratike. Po shumë mirë, bravo. Jo, jo, qarë pasë që s'mi të redë mua, s'më mjafton fare ajo. Protesta sot ishte i qytetarve, si ishte fare e asë një loj politike. Êshtë më mirë se sa t'i apë është gjurim politik, apo jo? Deputeti ka mekanizme institucional, ke institucioni ku vëndit aty të marrë hapat konkrete. Aty është roli deputeti. Për qarë, për qku aty, për të djeri foto Facebook që unë isha në protest, jo, mi jo fare. Dëgjes, urgjente, në komisionet parlamentare, interpelans, urgjente, me ministren e arsimit, me ministrin e rendit, me ministren e shëndetisë, e kemi dhe gra, po në shqyqyrë, u lodhë, më bom të lev, dy dekada kemi luftu me rritë gra, qa po bënë këtomi? Apo ushtare partije, ushtare kryetarit partiz, vetëm duke i shërby interesave të pushtetit kryetarit partiz, edhe asë një gjë nuk bëjnë dot, jashtë agendës tyre politike partjake. Ky është një problem madhor. Zonja Alimi, kam dhe një pyetje të fundit. Nëse do të mbyllen aplikacionet, si që bëri me dije kryeministri, në fakt e hodhi si propozim publik, tashmë priten dhe grupet e tjera të interesit të përfshihen edhe të shohim nëse do të shkojmë drejt të një vendimit të tillë për të mbyllur TikTok dhe Snapchat. Do të ketë një impakt pozitiv, apo nga ana tjetër ka të tjera platforma që nuk do ta bëjnë të ndjeshme mungesën e këtyre të dyjave? Jo, ne kemi arritur në kohë nga fina ku fëmijët na parakalojnë edhe përsa i përket aksesit që ato mund të kenë edhe në platformat të tjera, por mund të ndalësha këto dy momente që ka përdorur ose që ka përmendur zoti Rama për këto dy platforma. E para njërë duhet të bërë një studim se për nivellet e risku, duke qënë se përdorimi i platformave dhe i teknologjisë në të rësi ka kryuar një loj sjedhje, një loj zakoni, një loj varësie të këfëmijët, e cila në qoftë se shkaktohet në përmjet një shkëputit të mërë një hershme, mund të provokoj sjedhje pashtu agresive, nervozizëm e mëra, dhe ne psikologët gjithmonë sugjerojmë që kur ka raset të tila, shkëputja të mos bëhet në mënyrë të menjëhershme, po të bëhet në një mënyrë të ngadalë dhe të kujdesshme. Përsa e përket faktit, nëse duhet ketë kontakt mia me TikTok, unë apo me platformat të tila, jam pro, dhe mëse në mënyrë të çuditshme, se nuk jam zakonisht pro me zotin kryeministër, por jam pro që mos ketë akses mia në këto platforma, por për fëmijët që aktualisht të përdorin shkëputja duhet të jetë në mënyrë shumë të kujdeshme, sepse mund të shkaktoj pasoja emocionale të fëmijët të cilat mund të bëjnë ato të predispozuar për sjellje të ndryshme dhe për përjetime negative të tyre. Pra duhet parë situata me shumë kujdes, duhet analizuar me shumë kujdes në kontekstin psikologjik të gjës. E dyta është marrëdhënia prindërore këtu, pavarësisht se unë thash edhe një herë prindit kanë përgjegjësinë e tyre, por duhet parë pak më gjerë kjo. Duke qenë se shpeshherë prindit nuk e kanë mundësinë për të kontrolluar fëmijët për sa i përket përdorimit të telefonit dhe të tyre. Pra duhet parë jo thjesht e telefoni fëmijës, që nuk e di pse duhet mbajë një fëmijë 8 vjeç, 9 vjeç telefon, po dhe ky është një diskutim tjetër, por i marrin nga shpeshherë mund të marrin te telefonin e prindit dhe ta përdorin gjithashtu. Ose ka dhe mundësira të tjera nëpërmjet iPad-it e me radhë, në të cilën fëmijët zakonisht gjejnë platforma të tjera për t'i përdorur me radhë dhe sigurisht mund të jenë me ndikim negativ. Kështu që unë jam pro, por
duhet pasur shumë kujdes për mënyrën se si duhet të ndodh shkëputja, sepse pasojat emocionale të fëmijët që aktualisht i përdorin ato mund të jenë goxha negative dhe duhet shumë kujdes. E qartë. Zonja Alimi, shumë kënaqësi t'u kisha në këtë komunikim, kemi mbritur në fund, por në fakt do doja një mesazh nga të dyja ju zonja, përpara se ta mbyllim këtë bisedë. Jo, mesazhi im është që ndrath par familja, prindërimi, duhet të jetë shumë herë më i kujdesshëm dhe më i përgjegjshëm, do të thoja, së mos grup mosha e adoleshencës është grup mosha më meris. Unë kam shkuar dhe libër para ca kohësh si udhërfyes e adoleshencës dhe do një vëmendje shumë herë më të madhe, nga gjithë aktorët, po nga familja, nga shkolla, nga mësuesit, janë të gjitha hallkat që janë pjesë e një zinxhiri. Dhe ky zinxhir ne në këtë rast na ka dështuar, s'na ka funksionuar, dhe secili duhet majt përgjegjësinë e vet. Aq sa mund bëjmë ne, secili ka ajo pjesa jon ku jemi. Unë do të kërkoja shumë sinqeri dhe shumë miqësisht dhe ju si media, që t'i mbani hapur këto lloj tematikash, këto lloj bisedash. Mos ndodhin vetëm kur kemi tragedinë dhe pastaj ikën 3 ditë harrohet, ngjarja fillon, historia retorikës politike nga mjesi deri në darku, 3 veta, 4 veta zihen për pushtetin e vet dhe këtu mbaron historia politikës tonë. Ju lutem mbani hapur debatin për çështjet që lidhen direkt me këto plagë që ka kjo shoqëri sot, se janë të shumta, dhe ta kemi prioritet në prioritetve grup moshën e të miturve dhe të të rinjve. Zonja Beqeri, unë do thosha një gjë tjetër që prindrit e bëjnë edukimin kur janë vetë model. Le të jenë ata modeli më i mirë në mënyrë që fëmijët të bëhen si prindrit, po në të njëjtën kohë të shmanget influencat e gjërave negative që ka shoqëria. Ne dimë shumë mirë që tani TikToku është në të gjithë botën. Po ja, unë sot kam lexuar që Australia e ka të ndaloj, domethënë me një vendim të fundit, TikTokun për të rinjt nën 16 vjeç. Dhe më thënë, ka masa të tjela. Kështu që dhe Shqipëria duhet i bëjë këto gjëra, se në të gjithë jemi dëshmitar, që TikToku ka gjëra aqë të ullëta, ndo njërë dhe shtazarake, që një fëmi që nuk ka përgjegjësi ligjore, që nuk e ka formimin e duhur, nuk ka arritur pjekurin e duhur, mund të ndikohet nga jo. Dhe në fakt edhe më tepër, TikToku ka vrarë dhe të rritur. Po, dhe aqë më tepër pasaj, kur promovohen në media, promovojnë TikTok dhe kudo njerës të cilët bëj një këngë, po kanë mesazhe dhune. Njerës të tjerë të cilët edhe në atë gjë që bëjnë, duken që janë njerës të dhunshëm. Pra ka një përgjegjësi të madhe dhe shumë herë dhe ama, dhe po e them këtë troç, shumë herë nuk ndihet që s'ka fare influencë, ose nuk korrigjon gjë, ose nuk ndëshkon ato njerës, ato media, ato portale të cilat vetëm nxisin konflikte, nxisin dhunë dhe përkeqësojnë dhe më shumë situatën në Shqipëri. Shumë kënaqësi t'ju kisha në studio. Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, kthehemi pas pak me të tjera zhvillime.